Universiteti mjekësisë ka organizuar një konferencë për kancerin e gjirit. Në këtë konferencë ishin të pranishëm doktoresha italiane Maria Giovanna Gari, Roberto Capone, përgjegjës i dietës mesdhetare pranë organizatës CIEHAM, si rektori i Universitetit Mjekësor Arben Gjata. Apeli kësaj konference ishte që të gjitha gratë duhet të kryejnë mamografin për të zbuluar kancerin e gjirit si dhe të ushqehen mirë. Doktoresha italiane Maria Giovanna Gari u shpreh se çdo kush duhet të ushqehet shëndetshëm, ndërkohë që u bëri apel të gjitha grave që të kryejnë mamografin. Ne ju themi që në radhë parë të hani ushqimet shëndetshme. Unë ju bëj thirrje të gjitha grave që të bëjnë mamografin në mënyrë që kanceri i gjirit të zbulohet në kohë. Mamografia e tregon imazhet që nuk mund dallojnë nga mjekët. Duke filluar nga 40 vjeç, kontrolli nga mamografit nuk ndërpritet asnjëherë. Mamografia lexon mirë gjirin dhjamor gjatë plakjes. Kur njerëzit e shëndetshëm flasin për parandalimin, presin që ne t'i shpjegojmë se si të mos humuren. Të flasim për se si të mos humuremi është parandalimi i parë. Të ndalojmë duhanin është një ran, mos konsumimi i alkoolit është ana tjetër, hani ushqimet shëndetshme. Roberto Capone, përgjegjës i dietës mesdhetare pranë organizatës CIEHAM, tregoi disa nga ushqimet që duhet të hajë çdo kush në mënyrë që të mbrohet edhe nga sëmundjet. Dieta mediterane është një model i njohur edhe nga UNESCO dhe një stil jetese, një mënyrë shëndetshme të ushqyerit me stilin mediteran. Vdekshmëria e zhëmisë dhe e zemrës është shumë e ulët në popullatën e Mezeut sesa në vendet e Finlandës, ku dieta është e pasur me yndyrna. Dieta mediterane përbëhet nga bukë dhe nga yndyrna integrale. Duhet të konsumojmë perime në çdo vakt. Gjithashtu, hani fruta të freskëta çdo ditë, kos, fruta të thata dhe bajame. Peshk të paktën 2 herë në javë, si dhe mish. Po kështu, pini edhe verë gjatë ngrënies. Rektori Universitetit të Mjekësisë tha se të tilla konferenca duhet të organizohen sa më shpesh, në mënyrë që të ndërgjegjësohen qytetarët. Konferenca ngjalli interes tek mjekët, por edhe tek studentët e mjekësisë.